Vetëm pak ditë më parë Heidi Baci dhe lajmin se do largohej nga Shqipëria duke braktisur dhe postin e saj si moderatore në emisionin Goca&Gra. Përgjigjen për largimin e saj duket se ka dhënë në mënyrën e tij dhe aktori Romeo Veshaj. Në këngën e tij më të fundit se ditë tekstin e së cilës e ka shkruar vetë, duket sikur Romeo i drejtohet Heidit për largimin nga Shqipëria. Çfarë po bën? Ku po shkon bebe? Është shqetësi pa dy në dhomë, vetëm zemra po bën shurm. Ulret, po kërkon ty. Kam gjithë natën në telefon. Nuk e di se çfarë më ndalon që të hap storyn ty. Nuk e di ta takojmë sërish. Njëri më thotë ajo tjetër po do. Tjetri më thot nuk dua të jem në vendin tënd, ai e lumtur që sot më nuk jam, është një pjesë e tekstit të këngës. Prej kohësh përflitet se ka një ndarje mes tyre, por deri më sot askush nuk e ka pohuar dhe as nuk e ka mohuar zyrtarisht. Të dy u njohën në edicionin e tretë të Big Brother People Penja, e dolën çift nga spektakli, verën e kaluan në shoqërinë e njëri tjetrit, por papritur u përfol për një ndarje. Benzin zjarrit i hodhi Heidi, e cila u shpreh se ka vendosur që të largohet përfundimisht nga Shqipëria, me pretekstin se ndjej vetëm, duke nuk kuptuar kështu ndarjen mes saj dhe aktorit të njohur.